puiqve do t'ju duhet të paguajnë taksë për tokën që e punojnë. Në kuventin e Kosovës, pritet të trajtohet shumë shpejt projekt ligji për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për tatimin në pronën e paluajtshme, me anë të cilit pritet të rregullohet kjo çështje. Ky ligj do t'i obligojë të gjithë qytetarët që e punojnë tokën në vlerë mbi 50.000 euro të paguajnë tatim prej 0.10 deri në 1%. Ideja ka qenë në atë kuptim që çdo pronë me pas dhe vlerën e vetë, kuptohet, edhe në të njëjtën kohë prona si pronë të trajtohet me ligjet që edhe aplikohen. Por kjo po kundërshtohet nga opozita, e cila thotë se do të jetë një barë shtesë për bojqet. Në vend që të marrin subvencion, të ngrisin kapacitetet e tyre prodhuese vendore, cilësinë, teknologjinë dhe të lirohen nga tatimet, ne po pregaditëm një ligj i cili ka me qenë relativisht goditës ndaj atyre që dëshirojnë të punojnë në vend. Taks do të paguajnë edhe pronarët të cilët nuk e punojnë tokën. Pagesa për këtë kategori, prej 0.15 deri në 1%, do të vazhdoj të mbetet e njëjtë edhe me projekt ligjin e ri.